Mirëmbrëma, 8:05 nga unë Amarido dhe Merali. Mirëmbrëma. Nuk mund të rinim pa folur për protestën dhe pikërisht me faktorët e kësaj do merremi me njerëzit që e nxisin, duan ta përfaqësojnë dhe kush është në pravasken. Tani, secili është mendimi im, pak rëndësi ka, ndoshta do ta them gjatë emisionit, por duhet të ta fillojmë si njerëz të emancipuar që jemi me Meralin. Merali është një protestë e cila duket sikur nuk ka kokë, pak ka shumë gjanë si ato protestat e periferive franceze ose kur plas nga një herë në Londër që djegin dyqane njërin tjetrën, po që ndizen, marrin flak shumë, pastaj shuhen pa ndonjë kërkesë konkrete, pa pasur një lider konkret. A të duket aty kjo e tillë? Atëre, kjo protest mendoj që nga nisja saj ka pasur shumë hapësirë për spekulime. Unë nuk do të merr me shumë atë pjesën si unë nis, kush a nisën vetë njerëzit, kjo pak rëndësi ka. Ndodhemi para një fakti që në Shqipëri ka pasur vetëm disa protesta, për mendimin tim që unë do i cilësoja protest pa lider. Pra, nuk është një parti duke i nxitur të dalin, nuk është ka qenë protesta aktuale, protesta studentëve për mendimin tim dhe për lëndët kimike. Lëndët kimike. Kjo ndryshe, protesta pa lider ka dy lloj, mund shifet në dy pikpamje. Pra, shifet nga një anë që nuk i jep njerëzit një vullnet dhe dorë të lirë, pra siç po shifet nga kjo protestë që e nisëm nga Zvërneci dhe kemi përfunduar që shef lloj-lloj pa kënaqësi të shprehur. Por ka dhe këtë anën tjetër që kur ti të protestosh është një e drejtë bazike. Por kur proteston dhe e merr me këtë lloj vrull që është marrë këtu, duhet kesh dhe një plan pune, një blueprint, një diçka. Pra, ti mund thuash, s'dua investimin, ngrit rrogat, iki kryeministri, po i marrim gjitha këto, gjitha. Janë argumente që qëndrojnë për secilin, se secili ka drejtën e vet demokratike, ti mendoj. Por ja po marrim që gjitha këto plotësohen. Çfarë është hapi mbas? Në qoftë se mbas një proteste, ti prap, sepse je brenda një kornize demokratike, ti prap do votosh për një parti. Do kalosh në zgjedhje, sepse nuk ke opsion tjetër. Do futesh në sistem. Absolutisht. Po do ketë një zgjedhje radhës. Dhe si do votosh, kush është lideri jot i ri? Po ndoshta këtë kanë menduar Lapa i Qori dhe Sheha i që kur vi puna këtu thonë të futemi dalin edhe? Totalisht, sepse janë partit vogël. Edhe kjo mund, unë po them njerëzit çfarë është plani B. E arrim, sepse çdo gjë ka një qëllim. Kështu që besoj një nga problemet e kësaj proteste, që në fakt nuk desha ta nisja me probleme, po kështu erdhi pyetja, është që nuk po shoh një plan konkret. Pra, shumë kërkesa, si do jetë procesi që të arrijen këto kërkesat, ose kush do jetë arritja, çfarë doni? Okej. Mua dorëheqja e Ramës më duket maksimaliste. Ja dha dorëheqjen e Ramës. Po ja, unë po marr me se ja. Fitoj prap, çfarë do bësh? Po jo vetëm fito prap, po ke të njëjtat, sepse ti po thua, sepse aty nuk është përmend vetëm Rama, është përmend Berisha, është përmend një problem me partitë që kanë qenë në pushtet këto 35 vjet. Okej. Ja hiku Rama. Po prap do votosh PS-n, PD-n, Lëvizjen, gjithë prap një njëjta strukturë, njëjta gjë. Kush është plani, çfarë është plani? Kjo më lën pak për të dëshiruar te protesta, jo dëshiruar në fakt që pse po ata po bëjnë shumë mirë, nuk e kam fare te protesta, e kam që shpresoj që në ditët në vijim dhe ata, domethënë se ndoshta frymëzimi nxisin dhe ndonjë, se është mirë që kur bën diçka të jetë dhe një plan në fund. Që çfarë duam, si do e arrim, çfarë duam të arrim, çfarë do jetë përfundimi, si përfundimi do sjellë ndryshimin që ne po kërkojmë, se ju po kërkoni ndryshim themelor, si do vi. Absolutisht. Marido,
ti shikon një dorë që i nxit këtu, apo... Masa prit të bëj një pyetje se më rrëshqiti kjo. Zakonisht kur plasin këto në Londër, ti ke qenë kur plasin herë pas here këto në periferit e Londrës. Ç'a harrinim këto? Se neve na vinin vetëm lajme këtu që dojën dyqane, sulmuan dyqane, mbas kësaj ç'a ndodhte? Për atë që ju keni dëgjuar që dijnë dyqane gjëra, më vonë ndodhin arrestimet. Qofse më pyet se ç'a ndodh mos aty. Këta dilnin politikisht, jo, thjesht, atë po shpjegoj që pas këtyre protestave të dhunshme, përgjithsisht, me sa mbaj mendon. Më fal, po pse po flasim për protesta të dhunshme, këto janë dhunshme. Po pra, prandaj po, jo se më pyetja ishte pas atyre protestave. Sot kanë dalë njerëz që thonë që të na vënë veshin duhet i bëjmë të dhunshme. Okej, nuk e di çfarë mund, po deri tani unë s'kam dëgjuar në qoftë. Ka qenë në emisionin gazetare këtu, po duhet i bëjmë të dhunshme. Por ajo që ndoshta do t'ja nisja që nga fillimi në fakt, do më thënë që pavarësisht se kush i fry një zjarri, se gjithmonë është një farë prushi që dikush i fry ati zjarri. Duhet krijohet i prush si fillim. Për shumë vitet 90 prush ishte se s'kishim buk me hongër. Edhe i fryn zjarrit kush mundi. S'ngeli njeri pa i fry, gjithë nga të pipën e vetë të i fry. Dhe përfundojnë durët më bastardet një kombi. A i fryu më shumë, ditëm i fryu më mirë. Prushi i çfarë unë pash për shumë tek Zvërneci, nëse do të bëja, do t'isha, si më të them, i sinqert me vetën edhe me njerëzit që i du shumë, është mu duk Palestinë, e ke përshë e tërheqja ati. A i kështë gjujti herë me bajga? Jo, e kam qatin kështë gjujt me bajga, sepse do gjush me bajga, do gjush me qatë dojt gjuja i... Ata nga krau tjetër, shqiptarja? Jo, e more kuptoj fare mi kundër argumentin e kuptoj unë shkëlqyshëm, por qëfar... Jo, jam shumë dakord. S'kem në plot, se zakonisht media ti e di që manipulon, kap një fragment edhe... Tani, unë jam dakord me gjitha bilezetet a këshin rafi qik më shumë, qofse dokot, për shemë, me që pas ka gjujt me bajga, por unë qëfar po them, si një person që përshef, dhe nuk e kam vetëm ke ajo ishte një ndezja, ajo ishte çakmaku. Pse thash të arrishin që më shumë, sa i filloj të thonë jem në grek, pas ta i filloj duke na bo edhe politika aty. Po ajo që po shpjegoja, ishte gjë tjetër, pavarësisht asaj zbërthimit se nga ishte ai, unë po flas, ajo që pash aty, ishte ajo që thash, dhe ishte hera e parë, ndoshta e dyta, pas 2 vjetëve, ku kapen pronarët në fakt në atë lloj mënyre nga policia, duke qajt pronar shqiptar që kanë hap biznese me gjak, dhe kapen nga policia ashtu zvarr, duke ju prish bizneset e veta me fadroma me gjëra. Dhe ishte hera e parë që u shifte nga krau tjetër, që policia kapte këta tashti. Për pronarin, do më thëmë, këtu është do ta kuptoj njeriu. Aha, e kuptova, po. Do më thëmë, policia ndërhynte për pronarin, për të mbrojtur pronën. Bravo, ishte hera e parë, hera e dytë, mas rjollit, që ne shohin që policia qeka dhe me pronarin, si që ka kushtetuta, në fakt, e ka kushtetuta, por këto policët tanë e shohin kushtetuta vetëm në momente të veçanta, sepse ka njerëz që, do më thëmë, pash në momentet kur vite fadroma, do më thëmë, sa u bote në Gaza, u bote edhe këtu, fadroma atje, fadrom këtu, për 2 vjetë resht, i tregoj shqiptarve që ky nuk është atë dhe ujuj, këte i tregoj në fakt, ky nuk është atë dhe ujuj, ne bëjmë qatë dumë ne, dhe kur në njoni u drejtote policisë për kushtetutën, për të ledzu kushtetutën, policë rrite si guak, si që rri i policë. Një minut, edhe këtu si guak kishin dhe, tjetër sa Jo, e kuptoj, për ishte guak ka krau tjetër, ishte guak që sjep të përgjigje prap nga krau tjetër, nuk ishte më... Ishte guak, ishte double guak. Dhe, pra, ishte mëse, si më të them, normale krimi protestës,
Dhe besoj që duhet jetë vazhdoj të besoj që do jetë një zgjim që i duhet vendit, i duhet shumë vendit kjo. Kujt i duhet vendit? Nëse ka politikanë përgjeshëm që të arrin të kuptojnë që vërtet ne na duhen investime, domethënë pastaj dalim ke dora e investime, ne na duhen vërtet investime strategjike. Për më shumë se një arsye, jo vetëm si emër i bukur ose si biznes që tërheq një elitë të arkitekturës, sepse ke parasysh jo vetëm nga Trump, ajo goca e Trumpit apo Kushner, që janë dy persona, po edhe nga Kim Kardashian dhe prisha investim të tillë, pa problem fare, nuk e di më kuptove. Dhe do më mbështesja po i lloj, sepse ne jemi një vend pa ushtri, në mund ta quajmë kështu, një vend që na ka pru Zoti mes gojrash ujqish, si në jug, si në veri, dhe me që prishëm dhe bunkeret e Enver Hoxhës, s'kemi ku fuzim kaptinën më. Kështu që janë këto lloj investimesh që mund të na ruajnë edhe këtë investim pas shqiptar që po bëjnë në turizëm. Sepse problemi është që ne importojmë vetëm turizëm dhe turizmi në këtë geopolitikë që shikojmë është edhe 24 orë të mbyllet dyert e turizmit. Për 24 orë, dhe çdo lloj investimi që ke bëti shkon zero. Domethënë, nëse tregove pak me trun, i bi që ore ti mund ta ndalosh, gjë që nuk ndalohet kurrë, kjo investimi në Zvërneca dhe në ishull në Sazanit, gjë që natyrisht ka 35 vjetë që s'tjep as i kokorleku, jo vetëm as i kokorleku, pa as një lloj krenarie, as një lloj vlere, fare, zero, dhe të lesh në kohë biznesi, të lesh gjithat si përfaqe, mos t'japi as i gjo, t'japi vetëm u shkonja, edhe kanoqe birre nga polakët është e tmerrshme. Am kuptuar, pak në bishi, të shkojnë ke shishja birrës, ta upgrade-im pak punën. Unë isha para një muaj kam qenë aty dhe aty kishte vetëm njerëz që vinin përdallë me quad, nga ata të pirët, një dy nga këto rulotat, kamperat, që edhe ata dru ishin, po atë rënën e kishin për balë, duke ecur me quade, që edhe mund të shtypnin. Nuk bën dot plazh, se rënën e kanë kthyer në balë, pa futur në thellësi të pyllit pastaj që është mbushur me plehra. Domethënë këta që thonë që jo pelikan, jo janë njerëz që nuk e dinë se ku bie. Aty ngordh pelikani. Ngordh pelikani. Ndërsa sot kanë qenë unë njoh ata të Zvërnecit, që ata që jetojnë me gjithmonë aty dhe unë prej tyre kam dëgjuar që më përpara inshallah vinë thonë se do ketë punë edhe për ne. Kanë ato restorante të vogla, taverna të vogla, 3-4 aty, një pikë që shet se lagje shumë e vogël. E kuptoj. Dhe sot kishin qenë ata, unë i njoh, Vladi Bile është një prej tyre, ka restorantin më me famë aty, Markelinu. Dhe i thoshte inshallah vin, thoshte se do havet punë edhe për ne. Po këtë ma ka thënë që një vit e sa përpara, që se u hap fjalë që do vinë këta. Qartë, kur unë po e shikoj nga një prizëm tjetër, nuk po e shoh në atë turizmin e ngushtë, se sa në një lloj mbrojtje të vetë biznesi turizëm në Shqipëri. Jo vetëm kaq, po, neve kemi folur edhe më përpara, gati një vit e sa përpara, që se u hap muhabeti Sultanit, që folëm pikërisht këtë, mbrojtja që të krijon që nesër dej nuk vjen tragedi grek të shkarkon gjithë kakat atë. Eksaktësisht, kjo ishte. Nuk fillon Korfuzi, televizioni Korfuzit të paraqes pamje të 97-s, siç kanë filluar tashti që me inteligjencë artificiale bëjnë sikur Vlora është mbush komplet lungommarrja me njerëz që protestojnë. Qartë, dhe pastaj domethënë se kush futet brenda kësaj për çfarë mund protestojnë shqiptarët ose protestojnë shqiptarët dhe shumë shqiptarë që shikoj janë pikërisht nga kjo, sepse deri tani nga turizmi çfarë kanë përfituar shqiptarët? Kanë përfituar ngritjen e çmimeve të banesave, kanë përfituar kanoqe gjithanej plot, kanë përfituar që nuk ka më vend në kuptimin e fjalës që të morësh me qera apo të bësh i pal pushime
normale, e kam fjalën ke të rritë, po varja kësaj, se sa pikërisht ke shtrenjtimi i jetës në mënyrë të jashtëzakonshme për të gjithë popullsinë, duke fillu të paktën për popullsinë më të madhe që kemi, që janë pleqt, statistikisht numrin e popullsinë më të madhe i kemi ato me pension. Dhe aty një kemi nxi jetën vare me këtë turizmin e famshëm, sepse edhe unë si tjerët, kur fillon me ardh po i numrosha, 2 milion, 2 milion e 500, 4 milion, shkoj këto motja 6.000 lekë të dhjefsha turizmat. Pra gjetani nuk kemi përfitu gjë nga ky turizm, përveç dashurisë. Kur them ndoshta unë kam përfitu, tjetër ka përfitu, unë po flas për masën e gjërë, për njerëzit që akoma nuk janë fut punës, tjerë. Dhe ndërsa po ta kapja në formë tjetër, është që siç ruhet, dhe jam dakord të ruhet një investim gjigant, një investim i madh. Ky lloj respekti së pari duhet shkojë për investitorët shqiptar. Ky lloj respekti në thonjse ose ky lloj protection duhet shkojë për investitorët shqiptar. Për mua investitorët shqiptarë kanë treguar vetëm në golem, e kanë dritur. Jo. E kanë po që jep dorën komshisë nga balkoni. Jo, shumë e drejtë kjo që investitorët shqiptarë ashtu e kanë bërë, por prandaj bëhet shteti. Prandaj ose Sarandën. Ja, kuptoj. Më ishte ajo golemi e me radh, domethënë nuk e heq as i presë kësaj, por këtu nuk mund të më qifet dora e shtetit, që do të thotë për shembull nëse do kishim një shtet pro-shqiptar, dhe pikat se si mund të investohet në këto zona. Por kemi edhe krahun tjetër që kanë nga 36 vjet prona dhe nuk investojnë dot në det, ose nuk investojnë dot në mal, sepse i pam të u prish apo jo. Edhe problemi nuk është vetëm që u prishën kudo dhe u bogati një 2 vjeç prishje, sepse shqiptarët, do me thënë, ne sikur kënë nga kalin zoti me na prish. Nga 90, 91, 97, 98, 12 rama, 14 rama, 16 rama, 17 rama, 18 rama, vazhdo të rama dhe mikë 6. Kipe prish. Do më thonë sin mal të huj. I kanë aq fort sa më kej se kaq në bitë do as greku as turku bashk. Të dy bashk. Se thoshe, se fillojmë në mësën, jo po jemi greku, jo po jemi, e thonë të mi leje, se gjunov. Rama zjarë, po të thëmë. Më kuptove. Dhe problemi është që është, atë dhe është joni në fakt, dhe në qofë se ti nuk ruan, ose nuk bashkëpunon me biznes në vogël, të gjithë këto vëndet që trumbetojmë që kanë këto investime super mëdhaja, nuk kanë bo hajër, nuk është kanë bo në i hajër. Investimi është shumë i bukur në X vend, po në qofë se ti e shfrytëzon nga ana, si më thëmë, geopolitiki që ne kemi këte investim dhe nuk rrinë njëri me të hudhë, si më thëmë, me të prish turizmi, që është shumë e letë në këtë lloj situate që kemi, do më thënë atë ke si roje, por nuk do të thotë që gjithë Shqipëria të shërbej asaj. Gjëja e parë që bëhet, po patjetër. Gjëja e parë që bëhet, edhe 2 fjalë edhe e mbyll, është kemi parë që dhe është fakt dhe duhet ta di Rama shumë mirë, mbështetja në biznesin e vogël, mbështetja në biznesin e vogël krijo frymën e qytetit, frymën e lagjes, frymën e krahinës dhe me radhë. Pra, mendoj që ai duhet zgjohet dhe të kuptoj këtë. Duhet ta kuptoj këtë që sepse nëse, si mund të them, lagja fillo i tako banorve, pastaj qyteti i tako banorve, kështu vjen dhe patriotizmi, do më thënë krijohet ai patriotizmi ose fryma për ndërtim edhe për ashtu. Por kur krijohet kjo diferencë jashtëzakonshme si në bazë të ligjit, si në bazë të sjelljes policisë, atëherë do ndodhin këto protesta dhe do ndodhi ky prush dhe pastaj se kush i fry, kush mundet i fry.
nga greku, ke turku, ke tjetri. Natyrisht, pastaj këtyre protestave do i ngjiten edhe OJF-istët e famshëm që duan një lek. Por, si që kemi pa në gjithë botën, sepse, do më thënë, pa tjetër, do mbyllim vetëm i fjali, që në gjithë botën, nga viti 45, protesta ju shërbe, vetëm perëndimorëve, do më ta heqin mendin që mund të shërbej atyne. Në fund fare i thonë, biles, në qofë se do bëhemi 2 miliona, do më 1.300.000, sa kena ngel këtu mrenë, dhe të qohemi gjithë që du më ramë në burg, do na vina një ambasador me letër aty të hape, me skicatore, do thotë si e doni ju, e doni me syze, qa peshe e doni kryeministrin, se këto do bëhen prapëre. Vish do i moni me qikë më shumë. A ma men qatë revolucioni pa parë është borë me minatorët. U futën greva i mbështeti, populli, e morën trapin. Mos shkem mbi vetën tate, burë. Jo, edhe unë. Me radhë. S'kemi qenë gjithë burë, që bënim tifos për heroizmin e tyre. Dhe ajo që parathash është shumë e thjeshtë, ajo që parathash nuk kërko revolucion, sepse nuk është ko revolucion, është ko evolucionesh. është ko biznesi. është ko biznesi, dhe është ko fryme. Shiko, jam dakord me ty përsa i përket kësaj, sepse edhe Greqia dhe Kroacia kanë të njëjtën, do më thënë, bëhet një investim i madh, Club Med, Dhe i shërben pasaj si pol magnetik, ku haven këto bizneset e vogla, restorantet, dhe këtë kishin parasysh ata banorët e Zvënesës ku thoshin. Pra, çfarë ndryshoi para 4 vjetëve kur folëm ne, ishte pikërisht kjo. Çfarë ndryshoi para 4 vjetëve, se para 4 vjetëve kemi folë me po të njëjtën gjë, dhe është po e njëjta identik, unë jam dakord ndaj çdo lloj investimi. Partizani kësaj jam të plenë pronar të gjithë shqiptarët. Eksaktësisht. Qoftë edhe të një 4 metra katror. Eksaktësisht. Dhe siç ftove këta mjeshtrat e mëdhej, se kur na i përmendën dhe si emra këta mjeshtrat e mëdhej të arkitekturës e tjerë me radhë, që gjë shumë e bukur dhe unë jam i bindur që do bëhet ndër gjërat më të bukura, jam i bindur për këtë. Nëse nuk ju kthej mendja dhe ta bëjnë gazerma, pra me gjithë arkitekt jam i bindur, sepse është egoja e gjithë secilit, jo, pa flasjozisht, pavarësisht humorit. Është egoja e gjithë secilit në linjë, që natyrisht do bëjnë diçka që vërtet i tregojnë botës që yes, we can do it. Sepse është biznes për ta, pra është për investime tjera për ta. Si? Është edhe publicitet i madh. Prandaj pra po them. Ne kemi bërë Ivankën, sigur kemi komshinë e shtëpisë, po. Ajo është brenda në përmbajtje. Kjo pra është, ky është idiotizmi tash, më kuptoj, sepse unë siç do thash, jo Ivankën, që natyrisht unë kam simpati edhe për mënyrën si flet dhe për mënyrën se si e shikon artin, se nuk është peshë lehtë Ivanka. Po unë po mor Kim Kardashian, që famën e ka bërë me video seksi, s'po mor Ivankën, që është den baba den më pare. Pra, kam shumë besimun tek kjo. Patjetër, e njeh dhe biznesin edhe di se si funksionon këtë punë, si funksionon brenda. Sepse është emri i saj te, kështu që ajo nuk mund ta lejë të turprohet ky emër. Pra hecë nga logjika e biznesit. Shiko, e di çam ka bërë përshtypje te këto protesta? Unë ka kohë që nga 97 që nuk besoj më të këto protestat spontane, u do njoni, u mblodhe dhe armët kimike për mua ka qenë një manual se si një shërbim sekret krijon një protest. Ajo ishte në planin e madh, se njerëzit kujtojnë se pa morën vesh për armët kimike, unë atë kohë kam qenë zëvendësministër. Këto armë në mos gaboj pastaj se u bën një pjesë në Slovaki, një pjesë në Norvegji, 2 vende par excellence për sa i takon ruajtjes ambientit, dhe ato do bëheshin në bunker të thellë në tokë, mbetjet e tyre ishin, të parezishme, do ishte një furnizim i papar për ushtrim, në atë kohë kishim, po të shikoj një rapart nuk ishte 2 armë misoj, bile ishte gallate madhe kur vinin për ndonjë ekspozitë armësh, shumë. Ja u mbani i marmët, si ja u linit i këthenim, se do pa isnim rapartet, dhe ishin lara, ca me Henkler and Koch, ca me Beretta, ca me Kalash,
e strahtë. Po. Derisa nuk vinin më pasaj për të bërë ekspozita normative të neve. Ja, da premtuar normativ me pajisje njëra tjetër, të na përpunonin gjithë mbeturinat e raketave SAM-2 që kemi pasur ato që të parat, Lindani njëra tjetër, prap në bën. Por ishte situata gjeopolitike që Obama kishte thënë mos e kaloni vitin e kuqe, bjeri armët kimike këtu. Putini tha është një fuqi rajonale, donte ta poshtronte Putini për atë që i tha. Po. Edhe ku do vinë në Shqipëri, okay, gjithçka mirë kur ja plasën demonstratat çuditërisht, pa kokë, pa njën, pa tjetër. Mu bo qefi në fakt që nuk erdhën armët kimike në Shqipëri, mu bo qefi për shumë arsye, duke ditë sa miq kemi ne, vërdall, sepse nuk është se jemi një vend normal. Ne që nga po të shofësh ligjet për të bërë deputet që mjafton mos kesh qenë, mos i kish shërby atë dheut. Nuk dua ti hy kësaj, domethënë. Jo, thjesht po them. Me armat kimike, sepse për mua është një histori e mbyllur. Ishte Jo, e kuptoj, po unë po them domethënë që pavarësisht në një shtet normal jam dakord me çfarë thu ti. Po duke ditë çallumi kemi në këtu, i provokim mund ta boshin edhe dilte i problem shumë keq. Ja kuptojnë çfarë thotë. Edhe kjo mua më duket se kryeministri sot ja u kishte rasti iranianëve, po me siguri e kishte. Po prandaj po them që se kishte vënë emrin tamam, se njeriu e fotor, e ka po fila. Madje unë mendoj që nuk janë as grekët, sepse edhe grekët me thënë të drejtën janë shumë të vegjël për të organizuar protesta. Grekët e panë rastin, hajde se po i ngjitemi dhe neve, se është një biznes që ju prish shumë punë në Korfuz. Në Korfuz ju prish punë, po hap. E kuptoj. Por Amarildo janë dy variante që unë hedh. Njëri është Gjermani, shërbimi sekret gjerman, sepse marrëdhëniet aktuale midis nesh dhe Gjermanisë ka kohë që janë nuk e di çfarë duan gjermanët. Jo, është çështja e portit Durrësit, mos gabojmë, është heq gjermanë dhe qysh atëherë po sepse thanë amerikanët duam ne. Po pra, qysh atëherë Iran qaf Belindës me radhë, domethënë që qitën Belindën. Ose e dyta mendoj. Janë gjermanët atë që nxorrën. Nestin e vogël, ha. E dyta mendoj, kam frikë se e ke parasysh Amerika ka 20 aparate ku sas janë dakord me presidentin. Qartë, përplasen njëri tjetrin, po. Përplasen njëri tjetrin. Një rrymë e cila nuk ka qef që të përhapet, domethënë të godasi Trumpin në një farë mënyrë familjen e Trumpit. E di pse e them këtë, sepse përhapja që i ka marrë, për shembull The Guardian ose çështja. Pash tëra. Jo, po këto anglezët nuk është se mund t'i blej greku, më kupton, këta janë lojtarë peshave të rënda, nuk futen për miza, për të kap miza. As nuk diskutohet tani, dhe unë prapim mbetem asaj që ai The Economist jo më ishin edhe CNN e me radhë që u morën me këtë problem edhe është po meti gjithë bota. Por unë nuk fajsoj asnjë mbështes çdo shqiptar që është në atë protestë. E mbështes pavarësisht mendimeve që ka, jo pavarësisht mendimeve, se jo më pacifist. Domethënë në kuptimin e fjalës, çfarë më pëlqen është që secili po mundon të artikulojë problemin e vet, përveç se ku merret nga llapaçenët pastaj. Sepse edhe protesta në vetvete, tani për shkakun që ishim në ditën e dje, që dje dhe pa dje ka marrë kanalizim në vet ashti. Jo të heqim ramën, jo kjo, jo ajo, domethënë janë ca gjëra që as nuk do ndryshojnë as gjë. Absolutisht asnjë lloj gjoje, sepse është një djalë, një shumë kërkues ai, mu më pëlqen shumë. Ai ka filluar që 12 vjeç Ramaik. Dhe sot doli me një kështu, çfarë them unë, video të shkurtër që tha Rama se po ikën ti. 40 vjeç. Ai do shkoj 80 vjeç e prap Ramaik do thot. Sepse ai nuk shihet me sy. Dhe nuk do vinë ai në pushtet. Sa do t'i bashkohet protesta, sa do t'i bashkohet këtij zjarri që vërtet shqetëson, ti prushi që shqetëson çdo shqiptar, po unë e di se sa dallaveri ti kur them unë, e kam thënë çdo shqiptar e kupton sa dallaveri je dhe prandaj shuhen protestat. Protestat shuhen kur kuptojnë që dallaveret duan me përfitu nga zëmërimi
i një popullsi, nga zemrimi me të drejti një popullsie. A mund ta fusim se po bën takim Rama me banorët e Patjetër. ka bërë? Mund na lidhësh ne ja? Mund ta fusësh. Okej, kur t'jesh gati futet, domethënë nuk ka thjesht duam të Por ajo që nuk më pëlqeu, nga gjithë kjo është pikrisht futja e kësaj që thot Rama, tash që e kalo ke Iranin, në vend që të ulesh gjunë dhe të arrish të kuptosh se si mund të ndryshosh frymën e biznesit shqiptar, ti fillon e gjese kush e ka fajin për çfarë. Dhe këto pastaj tregoj që është shumë jashtë realitetit, se ndoshta je mbyllur pikërisht kjo që po të ngrejnë lart, sepse kur përmend ato emra natyrisht ke bëu muhabet dhe me ata, sa arrit të kuptosh që në fakt Dem Babadeni janë shqiptarët këtu. Dhe duhen mbrojt interesat atyre të para, dhe siç të thash, ti tregohesh burr shteti kur 1, 2, 5 investime të jashtëzakonshme si këto ju shërben shqiptarëve. Ju shërben shqiptarëve si mbrojtje, si reklam, por edhe si mundësi që ata të ngrejnë biznesin e tyre. Se nëse këta do ngrejnë biznesin e një shishe birre 20 euro, duhet edhe ai shqiptari që ka 2 euro shishën e birrës të marri ato të vetën, a më kuptove, të marri Po, Enea, po. Fitimin e vet. Dhe paguajnë si në Greqi edhe më shumë se në Greqi. Tani, këta që dalin atje në rrugë dhe thonë Shqipëria është e imja, mos ma prek. Këta i duan pagat si në Amerikë në base. Po jo si në Amerikë, në një vend, i duan si në Manhattan, nuk e di që duan këta. Sepse realisht pagat në sistemin e turizmit ton janë si në Greqi ose më shumë se në Greqi. Këtu nuk është më pyetja sa t'jap. Këtu pyetja është a do vish të punosh. Dhe kjo nuk është një gjë që është vetëm në Shqipëri. Fenomeni i punëtorëve që vinë nga jashtë është fenomen i përgjithshëm. Greqi, Itali, në Filipine janë në radhë të gjitha shtetet e Europës për të marrë punëtor. Edhe ne atje jemi në radhë. Ka nevojë për krah pune, kjo si do bëhet. Po kjo nuk do thotë që këto rezortet që vinë si janë punëtorë të huaj, jo më këta rezortet që vinë në Tivat, të gjithë ata që takohen atje me sportele, me kamariere, ishin malazes. Të gjithë. Edhe i pysja. Ka lezet, marim rogën të mamë. Marim sigurinë shoqërore, marim gjitha në rregull, nuk kemi. Edhe më tha një djalë aty, ku të shkoj unë tha? Ku të shkoj? Pse tiki unë tha në Dubai ose në Abu Dhabi të punojnë kamarierë. Kemi shkuar aty dhe kemi bërë trajnime, se tani kanë blerë arabët atë. Unë këtu dhe kam pagën fix në ditë, sigurime e gjitha dhe jam shpintime. Pastaj nuk është një investim thjesht, në programin e investimit nuk është thjesht që hajtë se do bëjmë hotele, do bëjmë shtëpi, do bëjmë vila dhe do mbyllemi. Ata do bëjmë spital. Ai program ka spital. Ai program ka shkollë turizmi. Ai program ka plot gjëra të tjera, por tani kur të dalit dhe thonë anulloje, një gjë që s'është bërë akoma, ti s'kemë se qa bën, pastaj do duhet të dëgjosh e të durosh lloj çuditërash. Keni diçka tjetër? Prap ke merak ti. I takon 2 herë se ky ka pronën. Nuk do flasë më si pronari pretendent, atë e keme gjykatën, jepja prapë dhe njerëtin. Sa pronari janë aty pretendent nëse mund t'ju pyes? Atëre, ne jemi si fis, moçka, me thënë nga, si të thosh, nga Kërnia, nga hidrovoria Kërnis, deri tek ndarja me Zvërnecin, me Dalanin e vjetër.
fillon me gjyshin tim e mbaron me gjyshin e... Jo, sa pretendent janë aktual për pronën në gjitha zonët? Në dijenin tuaj. Sa janë ata që kanë marrë 7501 atje? Dihet gjë? Jo, në tokën tonë në 7501 nuk ka... Nuk ka. Në 100 familje që keni AMTP-ra, që nuk i keni të regjistruara definitive. Po, ndërkohë që ju keni Zonën është e zonën pa prekur sepse ka qenë zonë e mbrojtur, nuk na kthehej, na njihej si pron, po nuk na është kthyer fizikisht dhe jemi në proces për kthimin fizik. Po, ndërsa ju jeni në krahun tjetër. Po, edhe ju jeni mbi vendosje. Domethënë ju jeni gjyq me njëri tjetrin. Ju jeni gjyq me njëri tjetrin apo jo? Jo, po ju pyes. Domethënë juve si familje jeni të mbi vendosur me familjen tjetër apo me fshatin? Po. Po. Jeve pak mikrofonin, jeve një sekundë se dhe prap. Jeve pak së edhe njerë se së gjohen. Unë jam pronari 220, ta shikuar, 220 hektarë. Në atë Zornes, duke filluar nga hidrovori që është, ati ku bërë rrethimi, deri ku mbaroi rrethimi prap. Domethënë komplet, pjesa e cila ishte rrethori ishte pjesa ime. Të cilën kam vajtur e kam protestuar dhe kam ngritur zërin, edhe është në proces gjyqësor. Edhe kam kërkuar derisa të zgjidhet problemi, ta zgjidhë gjykata, pavarësisht sepse prona ati faktikisht është e grabitur me dokumenta të falsifikuara. Si ju falsifikuara. kësaj edhe shpjeguam këtë. Këtë nuk e kërkon dot, sepse nuk ndalon dot zhvillimi se do marrë vendim gjykata. Më fal, jo, gjykata di si do marrë vendim, nuk e di unë. Po, pra- Ati është edhe avokatura e shtetit, që është pjesëmarrëse në gjyq. Të lutem, këtë gjë nuk e vendosim dot ne këtu. Më thuaj, po të pyes për pjesën tjetër, sa janë me ato AMTP që janë të Tani nuk e vendosur? di, ati unë janë gati 28 hektar janë me AMTP që janë dhënë. Që pretendojnë të marrin pjesën që ti kam thua unë. që është e jotja. Po. Po. Çorap tjetër domethënë. Çorap tjetër. Jeve pak? Si operator turistik tani. Jo, një sekond, tani jam thuajti mua. Si ta zgjidhim të Zemir hajde se ai që grabiti do ta zgjidhë drejtësia. Po me këta që thonë kemi Sa intereson se është mua bet tha një fjalë të bukur Berisha, ndër fjalët e rralla që thotë bukura Berisha, kur ishte një mbledhje këshilli kombëtar, tha nëse do marrim AMTP-t e Zvërnesit, ta nuk dalin 28.000 km2, tha. Sepse kanë që të gjithë dy rastin, për shembull, ish kryetar komune nga 12.000 që i takonin, i ka dhënë vetës 26.000. E di nga kemi arrit në këtë lloj rezultati që kemi, domethënë na duhet gjithë Ballkani edhe pjesë e Italisë që Edhe të plotësojmë Ukraina, gjithë ajo bravo. çat mbesi. Që të plotësojmë pikërisht nga protestat, kemi bërë protestë, kemi fituar në 90-ën. Unë gretën një të fitu Nga po drejtat. letrat ishin gjitha të sakta. Eksaktësisht, domethënë çdo gjë e kopsitme, pra shumë kollaj të prishësh i shtet. Prandaj unë nuk jam për revolucion. Revolucioni gjithmonë do përfitoj ai që i ka të gjithë armët për të fituar. Pra ka bankën tate, ka dhënat e tua, Ka policinë, ka policin, ka ushtrin, ka dhe kryeministrat. Dhe prandaj thash, kur vjen fundi, nëse ne do ngrihemi, që ta kuptoj çdo shqiptar i ndershëm, nëse ne do ngrihemi 1.015.000 veca kemi ngel, nga 3 milion që e fillum revolucionin, 3 milionë 3.400.000 që e fillum revolucionin 90, me progresin që kemi, 1.085.000 vetë që jemi tani, me moshë mesatare atëherë 27 vjeç. bravo, tash 76, është që të vjen një ambasador tipi Rajersonit dhe thot shqiptar, thot ju kemi ra shumë qaf, ma tregoni, ma dhe i piktor anash. Ma tregoni, thot si e doni kryeministrin, sa gjatë. Nga 1.82 deri 1.72, 1.78, me syze, pa syze, bjond, Nga veri, nga jugu, nga juglindja. ashtu ja u gjem në, thot, po këto do i morim ne. Kurse evolucioni është frym tjetër. Evolucioni është
që çdo shqiptar të fillojë ta ndjejë, dhe kjo bëhet me anë të politikave, që çdo shqiptar të japi kontribut në vetë. Çam bëri një përshtypje shumë interesante, ishte një video e shkurtër. U dha për një tip fortuna, hurricane, le të themi, në Kinë. U dha lajmi. Për 5.380.000 acre më duket është dynymi, mos gabohem, nuk besoj tjetë Jo, hektari. është 4 dylym, më duket, se e pash një... Eksaktësisht. është 4.000 e pak metra. 72 ora fat kishin Që të kornin grurin. Qindra mijë autokompanja ju përgjigjen thirrjes dhe shkuan e korrën gjithë grurin. Kjo është të krijosh frym në një komb. Nuk ishte urdhër, ishte vishin nga të gjitha kratë. Si i tha, ai doli vullnetar, tha se erdhi polici në 2 natës. Është e polici nga mbrapa. Po, tash nëse do të bësh shtet, edhe ai polici duhet nga mbrapa tani, sepse në fund të fundit a jemi pro jetës, a pro kujt jemi? Sepse për shembull çfarë mund të krenohet i qeveri, po çfarë mund të krenohet i vend? Për arsimin, për shëndetësina, për pensioneta, për frymëna. Ti s'ke asnjë gjë, vetëm një gjë që na gëzosh, ju sa të bukur e boni kushtin, kështu na bime thon, po problemi është që ta mbajmë me shqiptarë, se ka qenë shumë e thjeshtë. Kur vija unë nga 2012, 2013, 2014, ishte një mod shumë e bukur mes kafeneve, klubeve, pastiqerive, etj. Dhe ato gati njëhen vit, 2 vjet i bënin një rinovim. Po çfarë merrnin gjërat më të bukura që kishte bota, pra të vish nga Anglia, të kesh shëtit gjithë Londrën e gjithë Anglinë, në venet më të bukura të mundura, dhe të vish këtu, si që vija unë, dhe të ngelesh me goj hap nga dora atyre njerëzve, ky është se çfarë tërhoqen në Shqipërinë. Shive tash është bo sikur e ka hëngur qenin mbyth. Dhe prit thot se do vej pemë, thot ky burri. Prit thot se do vi projekti. Kur me biznesin mund të flitet komplet ndryshe. Si do e bëjmë të lagje, si do e bëjmë këtë qytet. A do me bo, marim, do me bo gjelbrim. është shumë e thjesht. Vetë frymat i biznesit aty qytetit, ta bë gjithë të racat, i bë gjelbrim komplet. Po duhet i takoj shqiptare. Jo të kesh një plan se kuj do e japësh copën e radhës, sepse këtu është problemi mëth. Dhe kuj t'ja vesh fajn, pastaj se pse unë grejt, pse unë nësë prushi. Këtu është problem, se s'ka rrit me kuptu asgjë. Kurse po ky ram për para ishte ai që kuptonte. S'ka rëndësi se kush i fry. Problemi është ta bëjmë, se po të shofësh asnjë nuk është asnjë nga shqiptarët që ke besoj brenda atij që nuk janë kundra investimeve. Problemi është që ata duan një vend për fëmijët e tyre, për vetën e vetë, për gjithë. Kjo është pak a shumë se çfarë unë vetë që kam votuar gjithë jetën për Ramën, kërkoj dhe mendoj që e kuptonte më shpejt nga tjerët. Okej. Mendoj unë. Ndoshta e kam komplet gabim, nuk e di. Jam dakord. Megjithatë, disha s'më pëlqen në këtë mes futja e duarve të huaja, nuk më pëlqen. Tani kanë qenë gjithkohën duart e huaja kanë qenë prezente në gjithçka ne kemi botë. Duart e huaja kanë kap një opozit, se imagjino të kishim një opozit normale njerëzore, asgjë nga këto nuk do ndodhte. Sepse do jep një alternativë tjetër, por kur e ke parasysh po të shohësh videot që vijnë nga protesta, nuk ka shqiptar që nuk i nxjerr ato video, thotë jam krenar për ju, jam krenar për ju. E di pse? Sepse nuk po digjet asgjë. Dhe secili aty, paktën flasim 3-4 ditë e para, dha mendimin e tij, sa keq sa mirë, po dha mendimin e tij në një ambient ku shef dhe një fëmijë, ku shef dhe një grua, ku shef dhe një të veshur mirë, ku shef dhe një që marrë parfum e tjerë, më kuptove, pra që është, ai ka e modus lepot pa e marrim kështu, pavarësisht se ca se pëlqejnë. Po
është vërtet krenari, po këtë krenari duhet ta jepte opozita, jo dilte opozita me jeni qerë. Pra, po mos kishe dalë opozita me jeni qerë e me djegme, të ishte shumë normale. Dhe çdo gjë zgjidhet, a ka gjë që nuk zgjidh njeriu, më çdo gjë zgjidh njeriu. Por kur kene një krah ku janë fut gjithë fijet e poshtërsisë së Ballkanit, dhe për çdo gjë mundohesh me pengu, sepse këtu nuk po mundohen ata që janë opozit, përveç këtij rasti që ja kanë shtrënguar ato diku, janë gjithë dakord. Nuk ka rast që nuk e kanë kundërshtuar me dhunë. Çdo lloj zhvillimi, Të bën përshtypje që nga parku liçenit tek teatri, çdo lloj fatkeqësia më e madhe, kështu e kanë Amarido, përjetu. unë kam pas kafe që është në 2001-shin. Edhe në 2006-ën, kur u vendos moratoriumi i skafeve këtu, e çopan Malzi. Unë pagusha në Tibar, bar, që i thonë malazezët, 1.800 euro në vit, ku 6 muaj kisha vendin e ankorimit, dhe 6 muaj të tjerë ma fusin në magazin. Po. E nxirnin ata, e fusin ata. Përveç këtyre kisha të përfshirë. Vaj filtra në sezon dhe vaj filtra konservimi. Sot, ti nuk merr dot 5.000 euro në muaj vetëm vendin e ankorimit, në Budva, që njësoj ishte Budva me... Sepse ka ikë një investitor që e përzun që këtu. E kuptoj këtë. Më gojë përmendje dhe Rama, ku shkojnë në Ulqenë. Jo, e kuptoj këtë tani dhe, si të thash, unë kuptoj se çfarë dëmi është boksa Shqipëria që në 90 e gjithani, dhe unë e di nga i vjen dëmi, pikrisht nga ajo lloj opozite, sepse ajo lloj opozite do vete në punë qoftë edhe Ramën. Pra le ta kthejmë nga krau tjetër. Nëse PS-ja me gjithë metat e veta që ka pas, e vetën në një farë check balance PD-n, për mënyrën se si do ndërtohesh. Megjithatë ai bosh në çdo gjë me dhunë, me shëmtira, me gjëra tjetra. Po vetëm imagjino të kishim, sidomos nga ana e djathtë, të kishim gjithë kriju se është pikërisht kjo ana e PD-s që duhet fliste për si mund të them ty, artistët e botës, do të fliste për projektuesit më të mëdhenj të botës, për inxhinierët më të mirë të botës, duhet ishte kjo pjesa tjetër. E kjo pjesa tjetër thoshte, jo, po nuk i duam ata ti majmë nga veni jonë, po ja fusim kot, se dim, po të pratë kishte një shkëmbim mendimi. Po këta janë tull. Kjo pjesa këtej. E njësi mira i tha, duhet përkajmë investimet të huaja, pastaj tha, jo po ja keni vjedhur pronën filanit, jo po filani ja ka vjedhur filanit, hyri mua bete Ballkanit. Dhe më vjen mirë që duhet shtoj edhe diçka, dhe vjen mirë që ndërhyre për këtë. Problemi është që unë prap po nisem nga eksperienca në Angli, se nuk jam vetë kaq i zgjut, kur ishim në një projekt të madh dhe po bësh fjalë që një rus po pastronte paratë. Rusë po pastronte paratë, të ky projekt. Po flisnin një ca angles, dhe ishim në atë pushim në Drekës. Edhe një nga anglezët tha, ky rusi tha, kam përshtypjen dhe se pastro paratë, se ishte blej 20 milion ajo edhe do fusë edhe 30 milion tjera, i do bota 50 milion si projekt. Kjo. 30 milion tjera. 30 milion tjera si, për dilte 50 milion, nuk e di ato shista do e bota, i për çfarë si ka. Dhe ky tha, më duket tha se ky pastro paratë, duhet jem para pista këto, tha. Dhe i tha, po ky anglezi tjetër s'na lana me fol fare. Hate sanduiç ta hatha. Haja të sanduiç ta, sepse gëzoju këtu në lekëve që merr, tha, dhe inshallah është kjo që thu ti, tha, sa e merr shteti anglez këtë. E me shteti anglez të investim, tha, mos e vrit menin, po mos na fry, tha, ha sanduiç e pi ujë, mos myndesh. Dhe ne e shohim, Ka kush merret me këtë punë. ne e shohim në për studio që mendohet që është the A class of mendim, atë që fleta i që ha sanduiçin. Çto duhet me atë punë, inshallah o Zot,
Edhe Ivana Trump, masi për këndërtim, e arrestojnë për korupcion, e morim në mërë burë. Mos e vritni menen kjo vetëm shifni, a bo kjo investim? A hapen puna sa vetë? Bravo, diri këtu shko, lej të tjerat. I them të gjithë shqiptarëve sepse vërtet, të më thënë, ju hynë tru një idiotizm që nuk kanë nevoj me e morë. E vetëm ja gjë që duhet marrën është sa i shërbej ky vend e tyre dhe si mund të mendojnë që ky vend i shërbej vend e tyre. Se kush pastro parat, inshallah vin të gjithë që duhet me pastru parat. Dhe nesër drejtësia zgjohet dhe i kap gjithë. Dhe ne bëhemi vendi më i pasur i botës. Pra, ju lutem mos i veni rrota drejtësisë, mos na leni pa lek, le të investojnë ata. Le të investojnë ata. Okej. Kjo është pak a shumë, që mendoj. Ideja. Po? Në një moment më po është njëri, Adrian Mazreku, kam idenë që është si përmarrës në Dubai, po, i të zeshëm. E tha, mos ki frikë dhe mas një javë fillon kampionati, dhe s'mbedhet njëri në aty, dhe vetëm LGBT-qët, tha. Me gjithse, ja futi kote, edhe LGBT-qët e ndjekin futbol. Po edhe, po fillun tani, më kupto, fillun tash i lloj gjërash, po siç pra thash ne, nuk jam kundra protestës, jam gjithmonë pro protestave, sidomos kur, si të mund të shprejnë kulturë, pra kur nuk kalojnë në dhunë, sepse çdo veprim tani jep një kundër veprim. Pra nga jo protest, le të themi 100 vetë do flasin kot, 4 vetë do flasin mirë. Edhe efektin, ja shkojnë në Zvërnec Rama. Prandaj po them, 4 veta do flasin mirë nga protest, po do kuptohet që ai deputeti ose ai përfaqësuesi i studiove etj duhet kuptoj që ka ngel mbrapa, duhet kuptoj që duhet lexoj çik më shumë. Sepse krijohet një kënec që thua, okej, mirë jom, sepse flasë qikë më mirë sa i tjetëri, po jo për je mrapa shumë. Kështu që asë njëherë debati, që po i themi, i protestës nuk sjell probleme. Probleme pastaj arrin të kuptohen kur fillojnë dalin këta që janë mësu që ti njiten si muti mas këpuce, çdo lloj gjoje për ta përfaqësu, kur nuk kanë as ngritje, nuk kanë as dëshirën për atë dheu, nuk kanë as dashurinë për të bërë një gjë të mirë, për vetëse, për të marrë një copë, ku tjetë e mundur. Ka bërë përshtypje ndërhyrja e Artur Sheut në debat. Okej. Edhe i tham, përshtet ata vlonjavët e mirë po doli kanë bërë deklarata mbrapa ky e konsideroj kërcënim. Dhe në qofë se këtësënët, qa do boj këtë tani, kur e konsiderojt t'ju? Se Agron Shehaj është një biznesmen dhe duhet fliste me gjuhën e biznesit. Agron Shehaj fletë si plakat e lagjës. Agron Shehaj ka hunë komplet busullën e ide se si duhet flasësh për të ngritë frymën e njerëzve. Ai kujto se po të gënjesh ose po të mbulosh një X biznesmen me llumë, ti fiton zemrat e njerëzve, jo më rjo, është tjetër gjë, më kuptove. Pra, kur i thu tjerëve se qa u bo me rjollin, qëfar bo, merë avokatin më të mirë, paguj qik më shumë, dhe thuj të fitojnë sepse je biznesmen dhe e kupto. Unë fshatari, unë punëtori, nuk e kuptoj. Po ti e kupto shumë mirë. Kjo mund të thotë atyre fshatarëve, qetësojnë, do të paguajnë avokatin më të. Eksaktësisht, duke filluar që nga sot, i merr edhe avokat nga jashtë, që nga sot çdo lloj domi psikologjik do i paguhet juve plus tokën. Le të ndërtohet ajo më ç'pun keni ju. E sekuestroi Strasburgun. Marroj më burr, kështu që biznesmeni dhe unë gjithmonë kam thënë që biznesmenët duhen politik, po jo krapa. Jo idiot. Dhe ky nuk ka asnjë lloj ndryshimi nga Arlin Qorri. Arlin Qorri populist. Arlin Qorri populist nga ky krah edhe ky krah, sepse Arlin Qorri unë e kuptoj shumë mirë Arlin Qorri se vjen nga librat. Nga librat, nga OJF, Trotski me ato gjonat e vetë, ato traplikjet e vetë që desa hongri spadën kaptinës. Am kuptove, dhe kuptojmë të. Kurse këtë tjetërin se kuptoj se i ka po një 2 lek. Dhe kjo
kjo gjuhë do birin desh, se do bish në hun lesh, do bish njerëz që e njohin gjon, sepse nuk ke nevojë edhe në atjeti, për shumë të them unë e zem që Argron Sheja nuk i ka 400, nuk i ka 600 hektar. Ure, nëse unë e besoj dhe jam kryetar një opozite, nëse unë e besoj këto shumë e thjesht, një të fut kështu që quhen investigues privat, nga jashtë lek më lek, e të dali. Po qasje oma zeqës majtanës me hamencime, kur s'ke dokumenta ndorë, është e pa mundu të flasësh. Ne kemi 5 vjetë emision dhe s'kemi akuzu një njeri, dhe ku gjithë kanë thonë që kjo është kështu, se s'mund të akuzoj, sepse nuk kam fakte, sepse nuk e di. Përfundojnë gjyqjeve, pastaj për shpifje. Po nuk është problemi, ti a kene i farë burni, a kene i farë dignitetin fytyrë edhe kur fletës, po të një gjojnë edhe njerëz të tuj, më lej tjerët. Si mund të flasësh për shembull grë filonet, ky filonet, kushuri, do flasësh me fakte, do flasësh për ide, dhe në emrat që kemi përmendur tu janë gjithkohon nuk kanë të bëjnë as me familjet e tyre, as me mënyrën si janë, domethënë karakteristikat, si mund të them, trupore. Ka të bëjë me çfarë ti shpreh ndaj njerëz, pra, iden, luftohet ideja. Dhe kështu që u e pash Argron Shejën aty, e shoh edhe këto shortat, sepse është një nga ata që po mundohet të njëjtët protestës. Dhe është një nga ata që prap do refuzoj ai vend do refuzoj. Sa do të mundohen të bashkohen, sa do të mundohen të bëjnë atë, si mund të them, si quhet. Jo, në fakt ky është i vetmi Artur Sheu që i tha, përshëndes, i tha, po unë kam dokumenta, i kam të gjitha, i tha, po drejtoju, i tha, jam gati të shkoj në SPAK ku të kesh qef ti, që avokatin. Do sjell avokatin tim, tha. Jo, ai foli si biznesmen amerikan, kështu flitet në fakt. Prandaj them, ai foli si biznesmen dhe ti duhet të flasësh identik si biznesmen, pra duhet të përdorësh po të njëjtën gjuhë ose të po të njëjtën logjik kur sulmo dikë. Se shkollaj të akuzosh tjetrin, a e akuzo, a ke një opozit, a i merë ca lek në vit si opozitar, ato lek shpenzo, mos shpenzo tujat. Qoje ke avokatin i mirë, qoje ke që të mund të private investigation and whatever, që e në të. Okej, kam iden, nuk e di kur fillon kampionati të dielën java? Nuk e kam iden. Se nuk e ndjek kalendar? Jo, nuk e ndjek më futbollin, u bo kohë që se ndjek më futbollin. E vuna i herë re veten, po shifsha i ndeshje, dhe 90 minuta, 0-0. Edhe shqet u boj, thash vetë sinqë, kam qenë tifozi modë, kam qenë tifozi jashtëzakonshëm, sinqerisht. Partizani, Chelsea. Kur qartësohesh, lidhesh direkt me universin. Jo, hapet ai tuneli. Jo, e di ç'a ndodhi tani, ishte gjë shumë e bukur. Një orë gjysmë të statit, the? Jo, ishte gjë shumë e bukur sepse ishte vërtet moment reflektimi. Vetë nuk po më pëlqejte, dhe natyrisht kur s'm pëlqej Gjorri tu shoh vërdall, dhe gjithë po shihnin vërdall ose po bësh muhabet, televizori ishte nes. Dhe ishte mush lokali plot për të parë neshën. Më me interes ishin femrat. Dhe unë menoj që futbolli për meshkuj është për të pa vetëm nga femrat. Ne që të shofim, kom të leshtat aty në që na duhen, në shifë në i volejbolin në ronë, nga këto të femrave. Kjo është ka lezet. Vete, kjo është e vërtet edhe unë kur i thash një shoku tim që tha, ish kolegu tim, kujtimi meri për këthysi jashtëzakonshëm, tha, je tifoz jo, i thash, pse, po nuk harrita kuptoj, i thash, pikërisht si ty që të hargjosh një orë gjysmë nga jeta për pa asnjë rezultat. Asi gol, bravo. E thash, nuk harrit kuptoj, i thash, unë 12 veta, 11 rrihen për leshen, bëhen bam bum, dikush fiton, dikush humbet, mbasi jave fillon kjo histori nga fillimi pa i rezultate. Ja më t'japi shembull konkret. Lu Paraguay, po e marrin Paraguay me Uruguay. Që si nda do të kush do më thot mu që është duke pat neshje me interes, 0.
Morim basketbolin për meshkuj, basketbol për meshkuj. Nuk ke nevoj fare me pasë kush lua aty. Sepse deli 126 ose 124 me 120 ose 122. Pra është boj kosh i funit, shef burrin 120 kg ngre 2 metra nga toka. Për plaset, bohet, kosh. Shef këta, prit thuzë, që garzuaj, për ikim banjo. Dërsa qohet të bëhet. Okej, nuk e di pastaj ato ta vazhdojmë se njerëzit do lën protestat, do lën dhe emisionin tonë. Rrezik. Po e shohim. Bëjmë vitin tjetër. Si i tha Turku, pare sën bënesën, duke pare, duke bë. Duke pare, duke bë, po. Natën e mirë. Natën.